nuk thon kot se vesti del me shpirtin, pasi u mori pandehur dhe pranoi grabitjen e kompleksit ambel në dhërmi, duke e kërkuar gjykim të shkurtuar si dhe implikimit në një tjetër rast zhvatje pronash. Mafia e pronave Helidon Gjikoka, një grabitës dhe falsifikator me damp, kërkon të grabise dhe shtëpitet moshuarve në Vlorë ashtu si Plum Gjoka pronat në Velipoj. Këtë herë Gjikoka i ka dhënë syrin shtëpisë së 75 vjeçare Sandroni Gjikoka për ta përvetësuar. Kjo do të jetë dosja e tretë penale për mafinë e pronave Helidon Gjikoka, edhe pse mediat dhe prokuroria nuk e kanë lejuar deri më tani të gëzojë asnjë pronë të grabitur. Gjikoka nuk ndalet. Ndoshta do të duhet që ta marrë në dorë spaku. Pas publikimit të lajmit për grabitjen e banesës së 75 vjeçare, Gjikoka ka reaguar duke pranuar dhe justifikuar krimin. Sipas tij ai mund të përvetësojë çdo banesë në Vlorë, për sa kohë do të ketë gjyqtar Halldupin Hektor Sinana, i cili e mbron dhe ndajnë pazaret bashkë. Gjikoka duket se nuk do të zërë mend për sa kohë do të korruptoj punonjës tek hipoteka, për sa kohë do të ketë gjyqtar si Enkel Peza dhe Hektor Sinanaj, për sa kohë do të ketë ndonjë të afërm që t'i besoj administrimin e pronave, të cilat i kalon në emrin e tij me letra false, siç bëri me kompleksin ambel të Ilir Kokës. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.